Lehtësohen procedurat për shkëmbime tregtare dhe njerëzore midis Kosovës dhe Shqipërisë. Drejtorisha e doganave Elisa Spiropali e konfirmoi këtë fakt në një takim me homologun kosovar Lulzim Rafuna. Spiropali deklaroi se së shpejti do të krijohet një pikë përbashkë doganore, si dhe do të hiqen në referencat. Ndërsa për sezonin e verës, drejtoresha e doganave bëri me dije se do të thjeshtohen procedurat për lëvizjet e qytetarve. Dogana e Shqipërisë dhe dogana e Kosovës kanë bërë të mundur realizimin në kohë rekord të tranzitit përbashkët Shqipëri-Kosovë. Ky sistem është testuar tashmë dy herë dhe ka rezultuar i suksesshëm. Kjo risi në fushën e shkëmbimeve tregtare me Kosovën shpejton lëvizjen e mallrave, shkurton kohën e qëndrimit të tyre në doganë në kufi, redukton kostot për biznesin dhe në pikpamjen doganore e kthen kufirin Shqipëri-Kosovë në një kufi virtual. Një çështje tjetër shumë e rëndësishme është terminali i përbashkët doganor Shqipëri-Kosovë dhe infrastruktura. Drejtori i përgjithshëm i doganave të Kosovës, Lulzim Rafuna, u shpreh se në bazë të marrëveshjes së arritur, mallrat dhe qytetarët do të kalojnë pas një pengesë. Biznesi do të ketë kosto shumë më të ulët, me kohë shumë të shkurtër që të realizojë të gjitha të drejtat e vet, të qarkullojë pa asnjë pengesë mes Kosovës edhe Shqipërisë. Dy drejtoritë e doganave kanë ngritur task force-a si pjesë kryesore për implementimin e kësaj marrëveshje e bashkëpunimi, e cila synon lehtësim të procedurave doganore midis dy vendeve tona.